Të nderuar shikues, përshëndetje, mirë se po takohemi sërish në këtë edicion të ri të emisionit të pasdites Imazh. OSBE-ja, misioni në Kosovë në kuadër të 16 ditëve të aktivizimit kundër Dhunës në Baza Gjinore, ka organizuar këtë debat në bashkëpunim me emisionin Imazh për diskutuar për Dhunën në Baza Gjinore. Në studio janë të ftuar përfaqësues të institucioneve të cilët e trajtojnë këtë dukuri në shoqërinë tonë. Është i ftuar zotëri Basri Kastroati, menaxheri i zyrës për mbrojtje dhe ndihmë viktimave, Prokuria e Shtetit. Mirëserdhje zotëri Kastroati, faleminderit për prezencën. Mirëserdhje, faleminderit për ftesën. Është Zona Aslani, është drejtoreshe e srejmorës për Dhunën në familjen Prishtinë. Mirëserdhje. Faleminderit për prezencën. Si dhe zonja Valentina Bejtullahu Turjaka, zyrtare e programit në OSBE. Mirëserdhje zonja Valentina, faleminderit për prezencën. Gjithsesi, gjatë emisionit e presim të vijë edhe mysafiri i katërt, është zonja Nazmie Kajtazi, zyrtare për barazi gjinore pranë Ministrisë së Shëndetësisë, dhe posa do të vi, do të bashkohet besoj në debat. Duat nis me ju, zonja Valentina, sepse kemi këtë në bashkëpunim me OSBE-n misionin në Kosovë, në kuadër të këtyre 16 ditëve të aktivizimit në kundër Dhunës në Baza Gjinore. Fillimisht, si kanë ecur këto ditë dhe si çfarë do të ketë nga këto fushata e këtyre ditëve? Fushata këtyre ditëve, e cila fillon me datë 25 nëntor, çdo vit, domethënë është dita ndërkombëtare kundër eliminimit të dhunës ndaj grave, dhe përfundon me 10 dhjetor, ku është dita ndërkombëtare të drejtave të njerëzit. Nuk është ndonjë aktivitet më ndryshe se sa çdo ditë pune e cila është në OSBE, sepse luftimi i dhunës në Baza Gjinore është një ndër prioritetet e OSBE-s misionin në Kosovë. Prandaj ne çdo ditë angazhohemi me aktivitete të ndryshme për të vetëdijsuar popullatën, për të ngritur kapacitetet e institucioneve dhe shoqërisë civile dhe ofruesve të shërbimeve drejt këtyre viktimave, për mbrojtjen e të drejtave të viktimave dhe për avokim dhe lobim, qoftë në nivelin qendror dhe në nivelin lokal, me qëllim të parandalimit dhe të luftimit të kësaj dukurie. Ju punoni ngushtë me gjithë këto institucione që sot i kam në studio, dhe nëse krahasojmë me vitet paraprake, sepse ka një kohë të gjatë që jeni në këtë lëmi, çfarë mund të themi? E kemi këtë popullat më të vetëdijsuar në këtë aspekt? Po, mund të them që dikur dhuna në familje është konsideruar si çështje private, e cila është mbajtur, mbyllur dhe hequr përbrenda kornizës së familjes. Sot kemi një sër institucionesh dhe ofrues të shërbimeve, të cilët e ofrojnë ndihmë dhe mbështetje për viktimat e dhunës në Baza Gjinore. Sot është rritur numri i raportimit të rasteve të dhunës në familje, i cili është një indikator i cili tregon për rritjen e besueshmërisë tek institucionet e Kosovës, për ngritjen e vetëdijes së popullatës dhe normalisht për ngritjen e vetëdijes edhe për shërbimet të cilat i ofrojnë institucionet dhe ngritjen e vetëdijes së grave për ta ndaluar dhe raportuar krimin. Domethënë, çështja e stereotipeve gjinore dhe të cilat kanë ndikuar në një shoqëri patriarkale siç është Kosova, mendoj është në hapat të drejt Evropës dhe të demokratizimit, mirë prap jemi një shoqëri patriarkale, është vështirë të raportohet. Jo vetëm në Kosovë, mendoj në tërë botën, çështja e raportimit të dhunës është ndjenjë e turpërimit, e cila është një normë shoqërore dhe sociale që i parandalon gratë dhe vajzat të raportojnë dhunën në Baza Gjinore. Raportimi është shumë i rëndësishëm dhe është hapi i parë që duhet ta ndërmerr çdo kush që përjeton dhunë. Është mirë që kemi arrit në këtë pikën kur ne nuk mendojmë më që dhuna është diçka private dhe nuk mund ta lajmërojmë për tjetrin. Do të ndalemi tani te zyra për mbrojtje dhe ndihmë të viktimave në Prokurinë e Shtetit. Është këtu me ne zotri Basri Kastroati. Zotri Basri, nëse flasim për prej vitit kaluar deri në këtë vit, ju si e keni parë këtë punën e numrit të viktimave? Fillimisht faleminderit për ftesën, meqense jemi në prag të festave të nëntorit, ju uroj gjithë shqiptarëve kudo që janë festën e flamurit. Ndërsa sa i përket pyetjes konkrete, unë mendoj që kryeprokurori i shtetit ka krijuar infrastrukturën edhe humane edhe
ligjore sa i përket trajtimit të këtyre të drejtave të viktimave dhe nëse i shohim statistikat nga viti në vit, kemi një rritje të lehtë të numrit të rasteve që raportohen. Thonë nga viti i kaluar, ne kemi pasur 1375 raste në total të raportuara, prej tyre 1081 raste në dhunë familje. Ndërsa nëse shikojmë në këtë 9 mujor, do me thonë numri i rasteve të raportuara të dhunës në familje 999. Thonë që i bjen që do t'jetë një numër mbi 1200 deri në fund të vitit nëse shkon me këtë trend. Kështu që kemi një rritje të numrit të rasteve, kjo është si pasojë edhe e besimit në institucione, normalisht edhe raportimit edhe ngritjes vetdijes nga ana qytetarëve se vërtet ekzistojnë mekanizmat ligjor të cilët i përfaqësojnë dhe besimin në zyrën për mbrojtje dhe ndihmë viktima, që është një mekanizëm institucional ligjor që përfaqëson të drejtat e viktimave në sistemin e drejtësisë në Kosovë, që nga fillimi i procedurës deri në përfundim gjitha procedurave gjyqësore. A ta sqarojmë pak më thjesht për publikun, për këtë zyrën, për ata që ndoshta nuk e dinë që ju jeni aty, sepse duhet mendojmë për gjithë shikuesit të cilët nuk kanë edhe shumë informacione. Kjo zyrë është në prokurorinë e shtetit. Kur duhet i drejtohen kësaj zyre të gjithë ato gratë të cilat përjetojnë dhunë? Kush është personi i parë që i takon ata? Çfarë ndihme jep zyra? Zyra për mbrojtje dhe ndihmë viktima është e vendosur në kuadër të zyrës kryeprokurorit të shtetit dhe vepron në 7 zyre regionale, siç janë të vendosura prokurorit në për 7 regionet e Kosovës. Në secilat prokurori themelore ekzistojnë nga një zyre e mbrojtësve të viktima dhe secila zyre ka nga 3 mbrojtës të viktima me përjashtim të zyrës së regionit të Prishtinës, që është zyre më e madhe për shkak edhe të regionit më të madh dhe numri i mbrojtësve të viktima është 7. Mandati i tyre është përfaqësimi i interesave të viktimave. Në momentin e raportimit të një rasti të viktimave të dhunës në familje, unë çdo ditë marr raportin 24 orësh nga ana e policisë dhe përcjell në të gjitha zyret regionale. Gjitha kategoritë e viktimave që binë në mandatin e zyrës tonë e kanë obligim mbrojtës të kontaktojnë policinë nëse ata për ndonjë arsye nuk i kanë lajmëruar. Mirë, po zakonisht ne lajmërohemi edhe prej policisë ose direkt prej viktimave që mund të vinë në zyret tona. Kështu që shërbimet për gjitha këto kategori janë falas, ofrohen nga mbrojtës në mënyrë shumë profesionale dhe përfaqësimi i tyre në gjykatë, prokurori dhe në polici, domethënë çdo kohë kur është e nevojshme i marrin shërbimet ligjore pa pagesë. E thash se numri i rasteve nga viti në vet po rritet dhe kjo është fal këtij bashkëpunimi ndërmjet qytetarëve dhe zyrës tonë dhe krijimi i besimit që vërtet po përfaqësohen në mënyrë profesionale, po normalisht edhe aktorëve të tjerë tu mos i përjashtu policinë e Kosovës, qendrat për punë sociale, strehimore që ofrojnë shërbime direkte dhe misionet ndërkombëtare që deri më tani kanë ndihmuar në ofrimin edhe të ekspertizës, qoftë përmes trajnimeve, qoftë përmes formave të ndryshme të vizitave studimore. Kështu që në aspekt ligjor unë mendoj, jo vetëm që mendoj, por thjesht tani së fundi kam qenë edhe në region, thoni shohim që jem mjaft të avancuar, thonë neve na vjen një koordinim më i mirë fillimes institucional dhe besoj që tani edhe përmes zyrës koordinatorit kombëtar që është duke u bërë një punë e madhe, por shpresoj që kjo dukuri, domethënë, të zvoglohet sa më shumë. Na u bashkuan në debat edhe zonja Nazmije Kajtoazi, zyrtare për barazi Gjinore pranë Ministrisë së Shëndetësisë. Mirë se erdhe zonja Nazmije, faleminderit për prezencën. Do të qetësoheni pak se besoj për shkak kolonës qytet sapo keni arritur, kështu që fjala do të jetë për zonjën Zana. Strehimoret janë shumë të rëndësishme, zonja Zana, janë një derë kur ju mbyllën shumë dyrë të tjera, të cilat i hapni ju jeni, drejtoreshë strehimores për dhunën familje në Prishtinë. Sa strehimore i kemi në Prishtinë gjithsej? Strehimore të kësaj natyre kemi vetëm një vetëm ju ku jeni. Mirë, po në për të qytetet tjera, të qytetet e mëdha janë në secilin qytet. Secilin qytet. Por a mjafton vetëm një strehimore në Prishtinë? Për shkak që është kryeqytet dhe ka... Po, kemi një regioni i Prishtinës dihet që përfshin disa komuna 8 janë. Mirë, po deri më tani nuk kemi pas mungesë të kapaciteteve, ka kapacitet mjaftueshëm strehimorja për mi ofru shërbime këtyre viktimave. Qysh e thatë edhe jo, strehimorja është njëri prej aktorëve kyç për t'ju ofru ndihmë viktimave të dhunës në familje.
Sa është numri i atyre që mund t'i strehoni në strehimore në Prishtinë? Kapaciteti për me njerë është 19 rastit. 19. Po kur janë 20 nuk ka vend për të 20-ën? Ka diçka shtesë muj me improvizu, po nuk na kanë arma tepër, nuk kemi pas këto nuk keni pas raste më shumë. Tani për momentin sa i keni zonja zona? Tani për momentin janë 5 të strehuara. 5 të strehuara. Dhe qëfar duhet, si trajtohen ato aty? Qëfar ju ofroni ju si strehimore? Pikrisht preferohen prej akterve kyç, rastet e paraqiten qoftë në qendrat për punë sociale apo polici, me referim tyre ne i pranojnë strehimore, fillimisht bëhet akomodimi tyre, e kanë periudhën prej 48 orësh kur ato akomodohen periudha reflektimit, pas asaj periudhës menaxheri i rastit në qendrën për punë sociale dhe në strehimore e bëjnë përpilimin e planit individual, kërkesave nevojshme çka ju duhen viktimave, aty ju ofrohen shërbime 24 orë, duke filluar nga ushqimi, peshmbathja, shërbimet shëndetësore, medikamente, këshillime psikosociale, këshillime juridike, kemi bashkëpunim të mirë me zyrën për mbrojtje dhe ndihmë viktimave, në rast nevoje kur ato ka nevojë ose shprehin interesimin për të kërkuar urdhër mbrojtje, ne i koordinojmë aktivitetet me ta dhe kështu funksionon. Dhe në çfarë kushte është strehimorja? Për shkak se unë e di që ju e keni problem financimin. Si keni vetëm një buxhet nga Ministria e Punës dhe Mirëqenies Sociale dhe nuk keni të ardhura tjera, po? Nuk kemi, se jemi kyç pak me vonesë, strehimorja ka qenë mbyllur për 18 muaj. E mbyllur për çfarë, zonja Zana? Mungesë licencës. Tani jemi licencu nga Ministria për Punë e Mirëqenies Sociale, nga e cila dhe jemi përkra me një buxhet që nuk mjafton me të gjitha shërbimet me imbulu. Janë vetëm 50% prej atij buxheti që imbulohen shërbimet në strehimore, me shpresë që na ndihmon edhe pushteti lokal, mirë po njerë për njerë, prej komunës si kemi vetëm objektin në shërbim, pa pagesë, edhe për tash me donatorët komuna ka marrë një organizim renovimin e objektit, një pjesës të objektit. Po shpresojmë që viti 2019... Mos t'ju gjej kështu. Do ta diskutojmë edhe këtë pjesën institucionale, por dua që në debat hyjë edhe zonja Nazmia, jeni zyrtare për barazi gjinore pranë Ministrisë Shëndetësisë, duhet të them që kemi disa zyra të barazive gjinore në disa ministri, është edhe në qeveri, edhe në kuvend. Si po funksionojnë këto, si është në Ministrinë e Shëndetësisë? Cili është roli juaj, realisht? Roli dhe mandati i Ministrisë e Shëndetësisë është që të lidhet me ngritjen dhe vedisimin e profesionistëve shëndetësor për identifikimin, trajtimin dhe referimin e viktimave të dhunës në familje, duke e ditur sa është rëndësishme mirëqenia dhe shëndeti këtyre viktimave të dhunës seksuale. Ministria e Shëndetësisë ka përpiluar disa dokumente në vazhdimsi për këto raste të dhunës në familje, si që janë udhërëfysi i dhunës e bazuar në gjini për ofrues të shërbimeve shëndetësore, si dhe disa udhëzime administrative për trajtimin e rasteve të dhunës në familje dhe trajtimin e kryqëzve të dhunës. Po, do të ndalemi një nga një zonja Nazmien. Kur thoni i trajnoni personelin shëndetësor, pra është fjala që mjekët, punëtorët shëndetësor në përgjithësi në momentin që ekzaminojnë diçka që quhet dhunë, duhet të lajmërojnë rastin? Po. Profesionistët të shëndetësori janë... Po ecë kjo pjesa, sepse këto është një farë dileme mes etikës personelit shëndetësor dhe asaj, si e keni reguluar këtë pjesën? Sipas legjislacionit në fuqi, profesionistët shëndetësor janë të obliguar të identifikojnë, trajtojnë dhe referojnë rastet e dhunës në familje në bazë të ligjit si që kemi. Janë të obliguar? Janë të obliguar. Mirë. Në këtë rast, në bazë si që ta identifikojnë, trajtojnë rastin, janë të obliguar edhe ta lajmërojnë policinë. Dhe po ndodhin rastet e tilla? Ka raste që lajmërohen vetë, ka dhe përmes policisë. Ka raste që lajmërohen nga mjekët? Po, identifikohen nga profesionistët. Identifikohen nga profesionistët. Kjo funksionimi institucioneve, Valentina, pam dy probleme. Ajo që më bëri shumë përshtypje është puna e strehimorës, të cilat
ndoshta do duhet kishin një buxhet pak më të madh, për shkak se janë ajo dera që thash e hapur kur shumë dyrë të tjera mbyllën dhe kanë probleme financiare, sepse vetëm 50% e buxhetit mund të mbuloj ato që ju nevojitën. Besoj që kështu është edhe në komuna tjera, pa dosht me paragjyku, por gjendja nuk është e mirë, ndoshta edhe në teren. Ju jeni si misioni OSB-s, keni ndihmuar edhe në trajnimin, besoj, të personelit ose programe për personelin shëndetësor që t'i lajmërojnë rastet. Sa kanë ecur këto të dyja? Po, të filloj nga strehimorët. Në ne si OSB, së bashku me partnerët tjerë ndërkombëtar dhe vendor, kemi avokuar dhe vazhdojmë të avokojmë, qoftë në nivelin qendrodhat lokal, për të ofruar një qëndrueshmëri financiare për strehimorët, për të gjitha strehimorët në Kosovë, strehimorët e dhunës në familje. Sepse Ministria e Punës dhe Mirëqenies Sociale mbulon vetëm shërbimet për viktimat, për të mbijetuarat të dhunës, por jo për personelin e strehimorës dhe jo për shpenzimet komunale. Prandaj mbetet në vullnetin e lirë të komunave për të mbështetur këto strehimorë, pasi legjislacioni në fuqi nuk ka hapësirë për të mbuluar. Prandaj edhe këtu është ajo zvrastira. Megjithatë, ne sot kemi një koordinator nacional kundër dhunës në familje, i cili është duke u përpjekur që seriozisht ta trajtojë këtë çështje dhe shpresojmë që në fund të vitit apo në fillim të vitit të ardhshëm, të gjitha ministrit të ndajnë një linjë buxhetore për të mbështetur strehimorët, e cila ndoshta do të menaxhohet nga një ministri, qoftë Ministria e Punës dhe Mirëqenies Sociale apo ndonjë ministri tjetër, Ministria e Drejtësisë, dhe strehimorët më nuk do të përballen me këtë problem. Pasi që, si që ceku dhe zonja, drejtoresha nga strehimora ka qenë mbyllur, normalisht ka qenë mbyllur për çështje të ndryshme, megjithatë një ndër çështjet është financimi, po edhe strehimorët e tjera mbar Kosovës shumë herë mbyllen për shkak të linjave buxhetore të cilat janë të pamjaftueshme apo ka ngecje në derdhjen e mjeteve. Dhe kur nuk ka një strehimore të hapur, është një frikë nga ato gratë, të cilat përjetojnë dhunë për dalë nga shtëpia, sepse nuk është se ka një adresë të sigurt ku do të mund të trajtoheshin. Po, dhe duke pas parasysh për shembull që edhe Prishtina është, sepse strehimorët në Prishtinë mbulon të tërë regionin e Prishtinës, të gjitha komunat, atëherë është domethënë një zbrastir shumë e madhe institucionale për të mbështetur këto viktima. Dhe duhet gjithsesi të ofrohet një mbështetje më e qëndrueshme dhe jo çdo herë në bazë të vullnetit politik. Këtu është e tërpojta. Ndërsa nëse flasim për zyrtar shëndetësor, ne në vazhdimsi kemi mbajtur trajnime të ndryshme së bashku me Ministrinë e Shëndetësisë dhe këto trajnime janë mirë pritur nga personeli shëndetësor. Vërtet ka qenë një ndër trajnimet më të suksesshme. Megjithatë, disa nga mjekët hezitojnë të referojnë rastet tek policia e Kosovës, pasi që është etika profesionale ku ata thonë që duhet të respektohet të dhënat e pacientit, pastaj vullneti i lirë i pacientit kanë frikë edhe për sigurinë fizike, sepse nëse referohet rasti në polici, kryesi i dhunës mund ta godas apo mund të ushtrojë dhunë tek personeli mjekësor. Prandaj jo çdo herë trajtohen dhe përmendoj referohen. Gjithashtu një çështje tjetër është edhe raportet profesionale mjekësore. Pasi që një mjet në momentin kur identifikoj një element dyshues që personi në fjalë, pacienti, ka përjituar dhunë fizika, po dhe të natyrës psiqike, psikosociale, atëherë ata duhet të hartojnë një raport mjekësor i cili do t'i shërbej shumë në gjykat gjatë procesit gjyqësor nëse viktima dëshon të hapë rast. Prandaj edhe kjo është një çështje shumë e rëndësishme. Te zyra për mbrojtjen dhe ndihmën viktimave, më tha që ka pasur disa raste të cilat kanë kërkuar ndihmë, dua të pyes për raste ndoshta pak më specifike. Si ka qenë puna me rastin e zonjës Valbona Andresaj, e cila tani më nuk është në këtë jetë, ka kërkuar ndihmë nga zyra? Po, aspektin e trajtimit, dhe më thonë që është bën nga zyra jonë, normalisht mbrojtësi viktimave që ka qenë në regionin e Gjakovës e ka këshilluar në aspektin ligjor, mirë po kur është bën në pyetje masat mbrojtëse, që ju kanë
adresu në bazë të ligjit për mbrojtje nga dhuna në familje, e njëjta ka refuzu që të marrë ndonjë mos mbrojtës ose të shkojnë në strehimore, por ka thonë që ndihem e sigurt në shtëpinë e vllajt ku edhe ka ndodhur rasti. Megjithatë, normalisht që institucionet nuk duhet të mbesin duar krysh në rastet të tilla dhe sigurisht që kjo ka ngrit vetdijen edhe e shefni se në rastet të caktuara zyra kryeprokurorit shtetit përkatësisht Këshilli Prokurorial ka emëruar koordinator të dhunës në familje në 6 prokuroritë themelore, vetëm në regionin e Prishtinës do të mbetet të caktohet më vonë për shkak se region është duke u punuar të bërë njësi, domethënë për shkak të numrit të madh të rasteve, ndërsa 6 prokurorët në për gjitha prokuroritë të tjera janë profilizuar dhe në njëjtën kohë marrin trajnime të avancuara, në mënyrë që trajtimi i këtyre rasteve të jetë me prioritet dhe nëse i shifni raportet edhe në webfaqen e kryeprokurorit të shtetit ka numër të madh të ngritjes së akuzave kohën e fundit pikërisht për rastet e dhunës në familje. Të njëjtën kohë edhe zyra jonë normalisht është gjithmonë në gatishmëri për të përkrahur në aspektin ligjor trajtimit dhe në bashkëpunim të ngushtë me prokurorin e shtetit dhe tani edhe për ne është më e lehtë për shkak se kemi një adresë te një prokuror që është përgjegjës për këto raste dhe koordinimi nuk mungon në këtë aspekt edhe me aktërët të tjerë. Megjithatë, unë me qenë se jam pak një kohë më të gjatë sa i përket kësaj dukurie, mendoj që duhet të lidhesh edhe me institucionet me pjesën tjetër, sa i përket strehimorës që u përmend, është fakt që regioni i Prishtinës është i madh, megjithatë janë edhe 7 strehimore në regione tjera ku viktima nëse ka nevojë strehohet, domethënë do të kërkohet ndihmë në regionin tjetër dhe nuk do të mbetet. Mund të shkojnë në vendin tjetër. Po nuk do të mbetet pa u strehuar, por edhe një diçka që mund ta them se me ligjin për mbrojtje nga dhuna në familje, në masat mbrojtësit tani në një nen të caktuar thuhet që kryesi duhet të nxjerrët jashtë shtëpisë e viktimat të qëndrojnë në shtëpi me fëmijë. Në shumicën e rasteve dhe insistohet dhe nga ana e mbrojtësit që kjo masë, domethënë të shqiptohet kryesit të dhunës në familje e kurse se mos të largohet. Që ndodh në rastin kur kryesi është në burg, po si mund të garantojmë sigurinë? Edhe kur nuk është në burg, janë masa të parapara mbrojtësit sipas ligjit, janë urdhrat mbrojtës që përpilojnë mbrojtësit e viktima në bashkëpunim me viktimën dhe varësisht prej rastit, se secili rast është natyrë specifike, dakordohen me viktimën cilat masa mbrojtëse do t'i kërkoj, ndalimi i afrimit me një distancë të caktuar, mos shqetësimi përmes telefonit. Ne kemi pas raste, zotri Basri, duhet themi që kemi pas raste kur kanë hyrë deri në shtëpi, pavarësisht urdhër arrestit edhe më pastaj kryesi i veprës është thirrur në telefon dhe nuk është lajmëruar, kemi pas edhe këto deklarata në media, ndoshta kjo është arsyeja pse edhe gjithmonë vedisohemi kur kemi një rast tragjik, siç na ka ndodhur kohëve të fundit. Kështu do të ishte mirë po të funksiononte si po thoni ju, po në praktikë. Ne vazhdimisht bëjmë përpjekje dhe kjo është duke ndodhur tani ju e shefni në raste të caktuara tani për shembull edhe në gjykata. Nëse mbrojtësi viktima bën kërkesë për urdhër mbrojtje emergjente që është afati 24 orë, nëse dërgon kërkesën në mëngjes tash gjykatat janë vedisu dhe masdite mund ta thirrin më një herë seancën. Thonë që zbatohet strikt vendimi po mendoj masa që është e parapo për urdhër mbrojtje 24 orësh. Në të njëjtën kohë, do thonë është një ngritje vetdijes e gjithë aktorëve, jo vetëm mbrojtësve, edhe policisë, edhe të tjerëve. Megjithatë normalisht gjithmonë ka vend për të bërë më mirë, për të ikur rasteve tragjike që vërtet ndihmë keqardhje që ndodhen mirë, po rastet e tilla shpresojmë që të ardhmen mos të ketë dhe të ketë një koordinim shumë më të mirë. Dhe besoj që ne si zyre kemi organizuar në kuadër të kësaj edhe javën për drejtat e viktimave dhe një ditë e konferencës ju ka përkushtu pikërisht dhunës në familje dhe në bashkëpunim me UNDP-n unë jam duke vazhduar me trueza të tilla sa i përket vedisimit në aspektin e trajtimit të rasteve dhunës familje dhe ligjet për kompenzim të viktimave që shumë pak ende është bërë sa i përket këtij ligji në njoftim dhe Nuk kupton ligjet për kompenzim, çfarë parashohen? Parashohen pagesë për rastet e caktuara, janë disa kategori, janë 6 kategori në kuadër të ligjit të cilat mund të kompenzohen, janë kategoritë e viktimave të vrasjes, janë kategoritë e viktimave të trafikimit, janë kategoritë e viktimave të dhunimeve të ndryshme seksuale dhe janë rastet e dhunës në familje, të cilat do të kompenzohen pas një gjykimi të plotfuqishëm dhe kompenzohen nga shteti. Në aspekt financiar do të kompenzohen nga shteti dhe njëri prej aktorëve kyç që do t'i ndihmojnë në këtë drejtim është mbrojtësi viktima, konkretisht është zyra jonë dhe për këtë arsye unë e thash kem fillu pikërisht me Gjakovën një truezë ku kanë qenë të përfshirë gjitha aktorët, të përfshirë gjyqtar, prokuror, mbrojtës të viktima, polic,
strehimore, shoqëni civile, gjithë ta ngrisim vetdijen në nivel të qytetarëve dhe tani në javën që vjen do ta kemi debatin tjetër në Gjilan dhe do të vazhdojmë me të gjitha regionet tjera, në mënyrë që të kemi sa ma shumë informata dhe të jenë edhe qytetarët, por edhe institucionet konkrete të kenë një uri sa i përket edhe trajtimit të viktima, por edhe kompenzimit të tyre që me legj ka filluar që nga viti 2016. Më thonë, kemi rastet e para që në kompenzu dhe Kosova është në hap me vendet edhe rajonet, ndoshta edhe më përpara në këtë drejtim sa i përket kompenzimit dhe trajtimit adekuat. Kur kemi raste të dhunës në familje, me gra, me fëmijë, vinë edhe me fëmijë në strehimore, zonja Zana, së bashku, do me thënë, duhet të kujdesin edhe për fëmijët e zonjave. Dhe deri në sa ditë qëndrojnë, si ecin procedurat, keni për shumë gjatë në strehimore, ju bës zgjidhje tjetër, apo? Parashie deri në 6 muaj. Mirë po nëse nuk ju bës zgjidhje, ato vazhdojnë, kemi pas raste kur i kemi strehu deri në 2 vite. Deri sa t'ju bëhet një zgjidhje mundshme, qoftë kthimi tyre në familje biologjike, familje të burrit, po këto që ndran pengesa më e madhe të pavarësimi i viktimave. Në pas ato një pavarësim ekonomik, sigurisht që nuk do të kishtë janë të papuna? Shumica, niveli i tyre i arsimit është i ullt, ish dasht më pas më tepër ndoshta ngritjet kapacitetit tyre, trajnime më tepër të bëhen, mënyrë që ato të reintegrohen në shoqëri. E keni profilin e psikologut në strehimore, zonja? Po edhe punëtorit social. Edhe punëtorit social, dhe ato mund të rrëfejnë ato që, sepse është ana psikologjike që ndonjëherë ne flasim vetëm për dhunë fizike, por është ajo ana psikologjike e cila është kogja më e vështirë, është shumë e rëndë. Është psikologu aty. Psikologu, punëtori social, ku mbajnë seanca individuale, grupore, aktivitete ndryshme me fëmijë, me mbuluat pjesën atë zvrastinën e tyre. Dhe gjatë këtyre ditëve sa qëndrojnë aty, qovë 6 muaj deri në 2 vjetë, më thatë, ju i siguroni që aty nuk do të ketë dhunë në kuptimin që janë të siguruara? Janë të siguruara. Nëse kryesi i veprës është jashtë burgut, e kam fjallë. Nuk kemi pas ndonjëherë eksese tilla. Jo. Dhe urej shumë që edhe kanë kontakte të shpeshta me policinë normalisht që vëzhgojnë edhe... Nëse kemi diçka pengesa, sigurisht që i kontaktojmë policinë. Sigurisht çdo rast që referohet është në bashkëpunim edhe me strehimoren, por edhe me policinë që nëse ndodh ndonjë ekses normalisht që duhet reagojnë sa më shpejt. Po ashtu, sa i përket informimit, unë harrova të përmend se ne në kuadrën e zyres tonë kemi edhe një linë pa pagesë falas, që është nga Val. Po, e kemi këtu? Po, nga Val, po patjetër, nga Vala dhe Epko dhe gjithë qytetarët që kanë nevojë për çfarë do ndihmë në aspektin e trajtimit mund të i adreson kësaj linje, është pa pagesë, është 24 orë në shërbim nga 2 operatorët në Kosovë që veprojnë nga Vala dhe Epko. Okej, ja te kamermani, po e vë këtë linjë telefonike falas është 0800 11 112. Këtu po thëtë Zotri Basri, linja është e hapur 24 orë 7 dhe është linjë që vepron shpejt në bashkëpunim me policinë dhe mbrojtësit e viktimave. Urej shumë, lajmërohen shpejt, do më thënë. Po, linja është 24 orë në shërbim dhe operatorët ndrohen normalisht. Mirë po është në disponim 24 orë, do më thonë gjatë... Dhe i marin seriozisht gjitha rastet? Sigurisht që po ne kemi... Nuk e klasifikojnë rastin për i telefonit, se ndonjëherë thonë që shuplaka nuk është dhunë. Ja, nuk ka ndodhë, në zyrët tona nuk ka ndodhë, në zyrët e juja jo. Nuk ndodhë edhe normalisht do thirrje trajtohet ashtu si që meriton, dhe kur është në rrezik jeta, normalisht që ne referojmë shumë shpejt të policia për shkak të që ata duhet ndërhyjnë sa më shpejt. Deshta ta përmend edhe ato te puna raportimit, do të thonë me ligj obligohemi të gjithë si qytetar të raportojmë çfarë do rasti që është duke ndodhur një dukuri negative, edhe tek rastet e dhunës në familje është një rast i veçantë kur një informat nga cili do qytetar qoftë edhe nga fqiu që ka një zhurmë të vazhdueshme që ndoshta për ndonjë arsye apo për tjetër nuk mund të lajmërohet, është konfiskuar telefoni nga ana e krysit. Dhe thonë, nëse raporton policinë, ajo do të mirët si masë për urdhër mbrojtje emergjente që lëshohet nga policia në kohën ku nuk punon gjykata dhe prokuria gjatë vikendeve ose gjatë festave zyrtare dhe brenda 72 orëve ka për obligim policia ta marrë në kujdesjen rastin e tillë, mandej, do të thonë, në momentin kur fillon gjykata të punoj, atë do të vazhdohet me kërkesë për urdhër mbrojtje të rregullt. Do të kaloj te zonja Nazmie. Përmendi zoti Basri ligjin për kompenzim, por unë e di që nga Ministria e Shëndetësisë është
urdhëruar, apo si mund të themi, është vendim që të aplikohet trajtimi falas për viktimat e dhunës deri në 1 vjet, apo është kështu zonja Nazmie? Në kuptimin e trajtimit shëndetësor kam fjalën. Nga Ministria e Shëndetësisë, rastet e dhunës familje, kemi edhe në ligj, marrin trajtimin falas në vitin e parë pas regjistrimit në Ministrinë e Punës dhe Mirëqenies Sociale. Do më thënë e kanë falas, deri në 1 vit nëse ata ekzaminohen nga punëtorë shëndetësor që është dhunë në familje. Dhe si pajisën ata kanë ndonjë, si dihet që ata mund të trajtohen 1 vjet? Kanë ndonjë certifikat, kanë ndonjë dokument apo? Kanë një raport policisë. Raport policisë. Me raport policisë, për ndryshe Ministria e Punës e ka këtë pjesë. E ka këtë pjesën, edhe vetëm në momentin që i regjistron, ju jep edhe kartel. Ju jep dhe kartelat. Dhe që vetëm plotësojnë, dhe më thonë, moshën dhe gjininë të cilën të strehon për strehimore, dhe më thonë, viktimat mund të strehohen së bashku me fëmijë, por fatkeqësisht kur nëse fëmijët e tyre janë djemë, dhe më thonë mosha e limituar është 12 vjeç. Dhe kjo paraqet një sfidë. Dhe pse kështu? Për shkak të adoleshencës. Për shkak të adoleshencës. Dhe ku shkojnë ata që kanë më shumë se 12 vjeç? Strehimorën për kujdesje të fëmijëve. Pa nënën. Pa nënën. Dhe kjo parashihet me ligj, Sonja Valentina, apo si është, sepse? Jo, si mas konvenit të Stambollit, e kishin si plan me bo një aneks, për ndryshme me smej nda, edhe shumë një kishtë. Dhe më thënë është një sfit. është ko gjë e vështirë, zë ty Basri kjo. Zakonisht, tash kemi pas një rast ashtu një nanë me vajzën, vajza ka qenë me të meta mentale, djali 17 vjeçar është dasht me nda. Djali me që. Dhe është zakonisht janë është dimbje pas dimbjes, nëse shikon në aspektin psikologjik, një herë ata përjetojnë dhunë familje, pastaj ndahen edhe prej nënës, jetojnë vetë strehimore. Forma tjera alternative janë në kuadër, me qenë se nuk është punëtori social, po e përmendë atë pjesë, dhe me thonë, janë format alternative të strehimit, dhe me thonë, një vetëm në strehimore që Ministria e Mirëqenies Sociale kujdeset përmes qendrave për punë sociale, zakonisht insistohet që ata të jenë të këta afërmit dhe përmes ndihmës nga ana Ministrisë të bën një përkujdesje, gjithmonë normalisht mirëqenia e fëmijës duhet jetë prioritet. Edhe gjithmonë edhe ne insistojmë që normalisht se është shumë më mirë të jetë në familjen e biologjike të vetën kur ka mundësi, por në rastet e caktuara janë në raste pak më të ralla se zakonisht fëmijët mbi 12 vjet, më thonë janë pak edhe më të pavarur në kuptim të organizimit tjetër, po jo shumë, po në kuptim që mund të vendosin për veten dhe nëse gjejnë forma alternative të strehimit përmes mirëqenies sociale, ato do të vendosen në një vend të sigurt dhe në njëjtën kohë ta marrin kontaktin me nanën edhe me motrën në rastet pastaj në baza ditore apo si takuan me nanën këta fëmijë 12 vjeç, djemt 12 vjeç. Kjo ndodh vetëm për djem, jo për vajza, domethënë. Ne po flasim për dhunën ndaj gruas sot, por kjo është edhe një diskriminim edhe kur janë djem. E kam një pyetje tjetër, zonja Zana. Fëmijët të cilët strehohen bashkë me nanat, vazhdojnë shkollimin? Pikrisht vazhdojnë në për tjera strehimore, po. Ne ende nuk e kemi rregulluar me Ministrinë e Arsimit, Drejtorinë e Arsimit Komunën e Prishtinës, duhet me bë një kërkesë që fëmijëve mos më ndalu shkollimin. Do të thonë në strehimore të tjera, Valentina, ndodh. Në strehimore të tjera, nëse strehimoret janë të tipit gjysmë të hapur dhe viktima nuk i nënshtron ndonjë rreziku, atëherë dhe fëmijët vazhdojnë e vjojnë mësimin, mirë po Ministria e Arsimit ka siguruar dhe arsimtarët fluturues, ashtu quajtur fluturues, janë ata të cilët shkojnë në strehimor dhe ofrojnë mësim për nxënësit, nëse viktima ka rrezik të lartë dhe fëmijët është rrezik që të dalë jashtë objektit. Po, dhe ndoshta mund t'i nënshtrohen edhe ndonjë dhunë tjetër apo ndoshta edhe marrje me për t'i paraparë gjitha rreziqet. Apo mësuesit shkojnë për brenda objekteve të strehimor dhe ofrojnë mësim për nxënësit. Zoti Basri, këtu po shoh 7 numra në zyra rajonale, janë numra të tjerë përveç linjës telefonike, këta janë drejt për drejt në brojësit viktimave, lajmërohen drejt për drejt në këto numra të telefonave mobil? Po, ne çdo vit kur e bëjmë javën për drejtat e viktimave, bëjmë publikimin e këtyre numrave dhe bëjmë një broshurë informuese dhe mundohemi që sa më shumë të jemi afër qytetarit dhe të gjitha zyrët regionale. Domethënë përveç linjës ndihmëse, secila zyrë regionale ka nga një numër kujdestar që është 24 orë prapë.
Dhe mbrojtës kujdestarojnë me javë. Një javë një mbrojtës, javën tjetër ndrohet, dhe gjithmonë, më thonë, përveç këtij numrit që është pa pagesë falas, këta mbrojtës janë 24 orë në shërbim për këto kategori. Dhe të gjitha 7 zyret regionale, më thonë, e ka një numër mbrojtës ndrohen, po numri mbetet i njëjtë. Kështu që ky numër është i publikuar edhe në polici, edhe në qendrat për punë sociale, edhe në strehimore. Nuk ka nevojë për shembull në rastet konkrete kur kontakton me mbrojtësin e viktima kontakton më tutje direkt në numrin që është i publikuar, jo në linjën ndihmëse për shkak se veç ka fillu trajtimin edhe marrjen e shërbimeve nga zyra jonë, kështu që ne jemi për kujdes që në asnjë rrethon mos t'ia lëmë rastin, nëse nuk arrin me pas çështja atje, domethënë gjithmonë do të ketë në regionin për katës, po dhe linja ndihmëse rastet konkrete i referon tek zyret regionale më të afërt. Shembull e marrim nëse lajmërohet një rast i dhunës në familje apo çfarëdo forme tjetër në Pej dhe linja është në zyren qendrore në Prishtinë. Lajmërohet rasti në Pej. Normalisht lajmërohet rasti në Pej në zyren më të afërt edhe i thuhet viktimës se ka mundësi nuk është në rrezik të shkojë të marrë informata. Një mbrojtës është për një komunë apo ka disa mbrojtës? Jo, në secilin region kem nga 3 mbrojtës. Nga 3 mbrojtës. Në secilin zyre regionale kem nga 3 mbrojtës, ndërsa në Prishtinë janë 6. Dhe momentalisht janë 6 për shkak numrit më të madh, dhe këta mbrojtës, më thonë, kujdestarin e kanë nga një javë në rotacion. Secili është përgjes brenda javës për çdo rast me u përgjigj rasteve të tilla. Edhe gjatë orëve të natës. Edhe gjatë orëve të natës edhe. Jemi diku ka fundi, zonja Valentina, dhe për ta përmbyllur ndoshta këtë pjesë të diskutimit, pasi pam rolin dhe funksionin e gjitha institucioneve që sot i kemi prezent në këtë panel, çfarë mendon, çfarë ngelet sfiduese në këto pikat që mos ketë dhunë Baza, Gjinore, dhunë ndaj gruas respektivisht, dhe cila hallkë institucionale beson që duhet forcohet më shumë për të funksionuar, që ndoshta mos kemi tragjedi siç kemi pasur disa raste? Mendoj që edukimi dhe vetëdijsimi është një nismë për të parandaluar këtë kry. Edukimi fillon në familje, pastaj vazhdon në shkollë. Kurrikula shkollore duhet të rishiqohet, duhet të mos ketë stereotipa gjinor, duhet të teksteve, duhet të trajtohet më shumë tema nga të gjitha arsimtarët e të gjitha lëndëve, jo vetëm ata të cilët janë të obliguar ta trajtojnë, për shembull në shkollën fillore në ciklin e lartë, të temat e të drejtave të njerëzit trajtohen në lëndët edukat qytetare dhe aftësitë për jetë, por duhet të trajtohen edhe nga arsimtarët e tjerë, gjithmonë t'ju jepet hapësirë. Pastaj mendoj që mediat ka një rol mjaft të fuqishëm për të parandaluar dhe vetëdijsuar popullatën, shoqëria civile me informacionet dhe aktivitetet e tyre sidomos në viset rurale. Shtyllë tjetër është ofrimi i shërbimeve më cilësore. Për të ofruar shërbime më cilësore, unë mendoj se ne kemi resurse profesionale, megjithatë mungon vullneti politik dhe mbështetja financiare. Ndërsa shtylla më e rëndësishme është drejtësia. Mendoj që të gjitha rastet e dhunës në familje duhet të gjykohen me prioritet, pa paragjykim, dhe çdo herë të mbrohet dhe të ketë në konsiderat interesi më i mirë i viktimës, që drejtësia të vijë në vend e të mos riviktimizohet. Kemi shumë raste kur viktimat hezitojnë të kërkojnë drejtësi për shkak se çdo herë kryerësi i dhunës në familje mbetet prap i lirë dhe viktima riviktimizohet. Në anën tjetër, mungon një plan program i qëndrueshëm për ta mbështetur reintegrimin e viktimave. Nëse viktimat, si në vendet tjera, për shembull evropiana, kur ato menjëherë përfitojnë nga institucionet dhe mund të pavarësohen ekonomikisht, atëherë ato do të kenë fuqi edhe të raportojnë rastet e tyre. Mirë po, prap ngelet si një sfidë më vete, edhe ja është norma shoqërore dhe sociale, siç thash, ndjenja e turpërimit, sepse çdo herë femra është ajo e cila etiketohet, femra është ajo që viktimizohet dhe pastaj riviktimizohet nga shoqëria. Dhe duhet kemi kujdes, jemi të drejtësia dhe prokuroria e shtetit. Çfarë ngelet sfiduese, zotëri Basri? Mirë që janë marrë gjithë këto që ne i diskutuam, dhe është mirë që e kemi rritur vetdijen tonë institucionale, fillimisht për ta rritur vetdijen e qytetarëve.
Çfarë ngjelet sfiduese? Sigurisht që edhe më tutje kemë nevojë për shtim të bashkëpunimit, kemë nevojë për shtim të koordinimit ndërinstitucional, se gjithmonë rastet e tilla, më thonë, pësojnë për një neglizhencë të ndonjë hallke në sistemin e drejtësisë. Megjithatë, unë thash jo për t'ju bë avokat as gjyqtar as prokurore, po thjesht për të treguar që vërtet tani në kohën e fundit rastet e tilla trajtohen me prioritet. E përmenda Këshillin Prokuroral që ka caktuar prokuror të caktuar që mirën të profilizuar me rastet e tilla, që i trajtojnë me shumë prioritet, po të njëjtën kohë edhe gjykatat përmes Këshillit Gjyqësor janë duke i emëruar gjyqtarët të cilët mirën me rastet dhe është pak më lehtë të trajtohen nga një gjyqtar profesionist që e ka lami specifike dhunën familje, dhe sigurisht që me këtë drejtim ne do të ecim në aspekt shumë më të shpejtë të trajtimit të rasteve. Po normalisht në aspekt të vetdijes, harrova të përmend se edhe ne si zyre jo vetëm po bashkëpunojmë edhe me aktorë tjerë, se edhe me Ministrinë e Arsimit kemi pas shumë trajnime nëpër shkolla, në të gjitha shkollat në nivel vendi, në bashkëpunim me Ministrinë e Arsimit, unë kam marrë pjesë në disa ligjërata informuese me arsimtarët. Për atë arsye është një ngritje vetdijes institucionale dhe kem nevojë, më thonë, edhe më tepër që të ngrisim këtë vetdije edhe në vendet shumë më të larta, në vendet rurale, që t'i besojnë institucioneve se vërtet edhe kryeprokurori i shtetit, siç e përmenda, e ka kriju infrastrukturën edhe humane të njerëzve të trajtimit të tyre, ju ka dhënë prioritet, po të njëjtën kohë edhe aspektin ligjor. Thonë jemi për kujdes, për shkak se tani kanë edhe procedurat standarde të veprimit prokurorët, pikërisht për rastet e dhunës në familje, dhe janë përshkruar në detaj, më thonë përgjegjësia e prokurorit. Aspektin ligjor të lehtë të implementueshëm, zotëri Basri? Po, në aspekt në një farë forme e kemë bë në mënyrë uniforme, më thonë, momentin e parë, si të lajmërohet rasti, si du trajtohet. Për mos me pas ngjecje derisa më herët, kur s'ka pas prokuror të profilizuar, është marrë rasti herë të njëri, herë të tjetri, edhe nga njëherë kjo neglizhencë ka kushtu për viktimen, edhe përkundër përpjekjeve të zyrës tonë, domethënë që të bëj maksimumin, në rastet të tilla kur prokurori nuk ka qenë adekuat, është pak më vështirë, ose në rastet të caktuara në gjykatë, për shembull. Tani e kem pak më lehtë se është profilizimi i tyre dhe të njëjtën kohë Akademia e Drejtësisë bën trajnime për prokurorë të tillë, për mbrojtës edhe për gjyqtar, dhe vazhdojmë që këtë temë, domethënë, ta trajtojmë me prioritet dhe sigurisht që edhe koordinatori nacional është duke punuar në këtë drejtim me të gjitha aktorët dhe do ta kemi një mbështetje edhe në aspektin se është zavenc ministri i drejtësisë, koordinatori nacional dhe ka pas sfidat që janë në sistem të përfshirë dhe strehimorët, më thonë qëndrueshmërinë e tyre që vërtet çdo vet ka mesi i vitit ose në fund gjithmonë ka probleme sa i përket qëndrueshmërisë financiare dhe në momentin kur kemi një zgjidhje afatgjate të trajtimit kësaj dikurie, sigurisht që edhe rastet do të trajtohen shumë më lehtë. Dhe të njëjtën kohë unë i bëj apel gjithë atyre që kanë nevojë për ndihmë, mos të hezitojnë të kontaktojnë gjitha zyret më të afta të mbrojtësve të viktimave. Zyret tona janë të hapura në çdo kohë. Ka raste kur viktima mund të thotë që nuk e pranoj ndihmën, megjithatë ajo prapë ka derën në qelë, ose ai kushdo qoftë se po flasim po vetëm për gjininë femërore, po kem raste është shumë më i madh. Është shumë më i madh, mirë, po ka raste edhe të gjinisë maskullore, më thonë, edhe në sere. Zotëri Basri që më së besim bërë? Po, në vitin... Në atë 1300 e sa ishte? Diku afër 180-200 nëse nuk ka bërë. 1200 gra, 180 bura. 200, po. Nuk e arruan, pasit kemi të vetëm në burë këtu, ti përmendim. Ka raste edhe të tilla, zakonisht janë të moshuar, që janë pa përkujdese nga ana e fëmijëve, ka raste edhe të ushtrimit të dhunës. Megjithatë duhet ne i trajtojmë në mënyrë të barabartë gjithë ata që kanë nevojë edhe që vinë për një mbështetje institucionale. Thash pa asnjë hezitim në çdo kohë, edhe nëse refuzon një herë ndihmën, thotë s'kam nevojë ose ka gjetë avokat në formë ta po ma vonë kërkon ndihmën tonë, nuk është i kënaqur me ndihmën e avokatit që ka caktuar, atëherë te ne prapë mund ta merr ndihmën çdo kohë. Zonja Zoana, çfarë kërkoni për strehimurin tuaj? Çfarë ngjelet sfiduese? Më thatë buxheti, kishte disa probleme, e kemi dëgjuar edhe herë të tjera, edhe për strehimorët të tjera që nuk janë në gjendje të mirë, jo për fajin tuaj, por për fajin e institucioneve të cilat duhet t'ju mbështesin pak më shumë. Pikrisht i përmendën sfidat zonja Valentina dhe zotëri Basriu, mirë po si sfidë më e madhja që ngjelet të strehimorja, në faktit gjitha strehimorit është një qëndrueshmëri financiare. Çdo herë janë njëjtat probleme,
me përfundim të projekteve të financimin nga Ministria për Punë e Mirëqenie Sociale, rrezikohet mbyllja e strehimoreve, e patëm rastin në fillim të këtij vitit që u mbyllën gjitha strehimoreve, përveç strehimorja ka qenë e mbyllur, mirë po dhe tjerat kanë pas probleme, tani ka qenë një ndihmë emergjente me sa diun nga Ministri i Punës e Mirëqenies Sociale, që këto janë rihap prapë dhe ka fillu punën. Ndërsa nevojat janë shumë të mëdha, për aspektin financiar nevojat janë të mëdha. Shumë janë të mëdha. Unë, si ju thash më parë, 50% e buxhetit Ministrisë për Punë e Mirëqenies Sociale nuk mjafton as për shërbimet dhe viktimave. Nevojat e viktimave e lërëm... E punëtorët janë vullnetare, apo si paguhen, zonja Zara? Paguhen me një pagë as minimale. As minimale në Kosovë. Dhe kur e mendon e bën një punë kogja të madhe edhe shumë fisnike, sepse janë aty për t'i trajtuar njerëzit të cilët kanë përjetuar dhunë. Dhe punot 24 orë. Shërbimet janë 24 orë. Zonja Nazmije, çfarë ngele sfiduese sa i përket zyrave për barazi gjinore? Në zyrë keni barazi gjinore? Po, jeni më shumë gratë pak të në aty? Jemi krejt gra. Jeni krejt gra, shumë mirë. Diskriminim pozitiv është këtë zyrë pastrimës. Sa i përket Ministrisë Shëndetësisë, në çdo qytetar i Kosovës që ka nevojë për shërbime shëndetësore, merr shërbime shëndetësore. Po sa i përket informimit profesionistëve shëndetësor, kemi nevojë të mbajmë tryeza, të informojmë ende për rastet e dhunës familje, se janë disa formularë për të plotësuar edhe për të regjistruar konfidencial, nuk kemi mujt ende të gjithë profesionistë shëndetësor të to tryeza duhet depërtojnë edhe në ato zonat rurale që ta zotri Basri, realisht aty po du me dalë. Mos të mbesemi në Prishtinë. Por sa i përket rasteve kush nuk mund të merr shërbime se ka probleme me profesionistë shëndetësor, edhe ne kemi një numër falas në Ministrinë e Shëndetësisë, ku është 0800 47. 0800 7777. Po. Besoj që ndoshta nuk është vështirë për shikuesit që t'i kenë këto numra, mirë po, ky është numri tepër i rëndësishëm, është 0800 112, është një linjë telefonike falas, ju lajmërohen 24 orë 7, këtu po shkruan që lajmërohen shpejt. Një ditë do ta provoj, sepse e kam për detyrë si gazetare, nuk do ta tregoj ditën sepse do të rinë në linjë. Faleminderit shumë, faleminderit Valentina OSBE-s për këtë diskutim. Besoj të jemi edhe herët të tjera. Duhet të thënë që emisioni Imazh është gjithmonë gati për trajtuar tema të tilla, për të ndihmuar sadopak në vetëdijsimin e qytetarëve që dhuna nuk është zgjidhje. Faleminderit shumë. Të nderuar shikues, tu po e përfundojmë edhe këtë edicion të emisionit Imazh. Ju qëndroni ende me RTK. Thank you.